Inflacioni është ullur gjatë muajt janar duke arritur nivelin 3.4%. Të dhënat e instat të regojnë se gjatë janarit shmimet ullën me 0.6%, krasuar me muajin djetar. Ky është niveli me i ullët i shënuar i inflacionit që prej njësje së luftës në Ukrajin shkurtin e 2022. Ullet shmimit të naftës ka qënë kontributori kryesor në zbutjen e inflacionit, ndërko ushqimet vijojnë të kryesojnë në rritjen. Nga nën produktet, zarzavatet dhe frutat kanë vijuar të qëndrojnë në rritje dy shifrore, ndryshën nga një vit më parë, kur rritja e tyre ishte modeste. Të shmimet e bulmetit, vezve dhe mishit vinë me ullje të fort nga një vit më parë. Dërsa grupi që ras ka pësuar rritje bashk me grupin e mobiljeve, pajisjeve shtëpjake dhe mirëmbajtje së shtëpive. Banka e Shqipëris në vlerësimin e fundit që i bëri politikës së saj monetare, u shprese një shtysere për inflacionin për vjen tani më, nga kërkesa e turistve të huaj. Dërsa gjatë janar, janarit, statistika të regojnë se erdhën gjysme milioni vizitor në vend. Kjo ka ndikuar mësë shumëti të këqmimet e barë resoranteve, si dhe të strukturat akomoduese si pas statistikave të instat. Edhepse janari ka njësur me qmime më të ulta, Banka e Shqipëris ka ndryshuar parashikimet e saj dhe preqë inflacionit të kthejt në objektiv në fundin e këti viti i gjo gjatë mesit.